Pas një muaj fushate intensive e cila o përmbyllë në bromjen e djeshme, kjo është tunë me liqë ërë caktuar si ditë heshtje zjedhore për të gjitha partit politike që garojnë më 14 maj për zjedhet e legislativit vendor dhe kryetarëve të 61 bashkive të vëndit. Si të shikohet edhe nga pamjet e ofruara, sot është një dit e shet për qytetarët të tanë të cilët janë distancuar nga monotonia një mujore e fushatës dhe po kryen shërbimet e tyre largë zhurmës. Në lush një u zhvilluan një fushat e qetë zjedhore, gjë që flet edhe për ngritën e nivelit të qytetarëve për të avlerësuar votëm për nga rëndësia që ka, por pa konflikte. Klima politike e zhvillimit të fushat e spa epitete dhe fyër nga ana e kandidatëve tanë ka shënë një ndër faktore të kësaj situatet të qetë e cila është miratuar nga i gjithë publiku. Një kohësirë zbatimi i ligjit për një fushat pa postera ka shën një vetëm një dukuri pozitive, por edhe një arsye më te për larkë mos marveshjeve e debateve që kryon të vendosja e posterave dhe vinte në vështirësi pronaret e lokaleve dhe bizneseve. Nesër në orën 7, votu do të drejtojnë kutive të votimit për të shpirër vullnetin e tyre të lirë e për të zjedur kandidatit që preferojnë dhe përfajsuesit e këshidit bashkjak. Lushnja do të ketë gjithsej 104.000 votues. Në shkallë vëndi kanë të drejt të shkojnë për para kutive të votimi 3.650.550 shtetas, nga të cilët 122.525 të rinjë që votojnë për herë të parë. Procesi i votimi do të vëzhgojt edhe nga ndërkombëtarët, si dhe në distancë nga shëndrat e votimi do të jenë blut e komisariatit. Qëndrat e votimit do të jenë të hapura nga ora 7 dhe në ore 20 të mbromjes në të 61 bashkit e vëndit. Radio Televizioni 4 Plus, ashtu si edhe gjatë muaj të fushatës gjedhore, ditën e dil do të jetë pranë qytetarëve për të realizuar në barëvajtjen dhe transparencen e ditës e gjedhjeve.